Shumë. Shiqo. Po. Krejt zonin ja komunal televizorit. Shiqo. Unë ty po pres me mu përgjigj, unë për këtë arsye nuk ndërhyj në bisedë me shikuesit tanë. Mirë, për këtë po. Bisedë që keni sonte, po? Jam plotësisht mi përkrah kush don mu martu, në rast që ka nevojë prindi mu martu. Si nona, si baba, plotësisht mi përkrah. Po. E kum përkrah edhe dajin tim, s'pe përmeni tash me emën, para disa vite. E se, emën s'po përmeni, jo. Po, lutem. Vetëm se po thom që ju lutem, prindin si nonën, si babën, nëse dojnë mu martu, për çfarë të rasti, nëse ka vdek, nëse ka diçka tjetër, nëse ka farsmuje, nëse jo nda kështu, përgjithsisht do të mi përkrah për dy anëve, si mamën, si babin. Po. Duhet i përkrah këto zotëria, po. Po. Faleminderit. Alia nga Zvicra. Shumë faleminderit. Përshëndesim ne shumë. Shumë, emision shumë i qelluar, po. Shumë faleminderit. Përshëndes shumë. Deri tash Elmas shumë të jam për me i përkrah, po. E që mu po më çuditshëm. Kemi pas deri dikur mentalitet krejt tjetër edhe po e shoh që me kohën po na ndryshon mentalitete, ndoshta edhe na të po të bo. Po që mirë, më vjen mirë edhe kur ndryshon, edhe sidomos moshat e shtyra që e ndryshojnë ndoshta mendimin në disa gjana që shumë shpesh na nuk pajtohemi, edhe kemi shumë ndeshje gjeneratash gjithmonë, po që mirë, mu më vjen mirë kur edhe mentaliteti fillon me ndryshu edhe gjanat shihen ma ndryshe. Jemi duke shku drejt modernizimit edhe kjo është. Po, patëm nga ata që si kanë përkrah, kanë ra pishman. Po. Këtë arsye edhe po më vjen mirë që paktën edhe ata që kanë ra pishman telefonojnë e thonë po përkrahni, përkrahni. Mirë, shumë mirë. Marr telefonatën tjetër Arza. Alo. Alo. Përshëndetje. Edhe ty përshëndetje moj zemër. Të përshëndes shumë. Alo. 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 Alo, përshëndetje. Përshëndetje ty. Po, më thuaj lutem sa i përket temës.